Të rinjtë vazhdojnë të jenë problematik në timon. Shpesh, si pasojë e shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor, ata bëhen shkaktar të aksidenteve me pasoja të rënda rrugore. Rasti më i fundit është regjistruar mbrëmjen e djeshme në Durrës. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor mësohet se arrestuar në flagrancë 19 vjeçarin me inicialet EZ për veprën penale shkelje rregullave të qarkullimit rrugor, me pasojë vdekjen e një personi. Rreth mesnatës në lagjen me numër 17 të qytetit bregdetar, automjetit T-Benz që drejtohej nga 19 vjeçari, mësohet se ka përplasur shtetasin me inicialet ID, 50 vjeç këmbësor, i cili për pasojë të dëmtimeve të rënda ka humbur jetën në spital. Materialet i kaluan prokurorisë. Me gjithë masat e shtuara të qarkullimit rrugor, aksidentet vazhdojnë të përqakin rrugët tona.